Vizinal Production. Pjesa e dytë. Memoriali i Skënderbeut, zona arkeologjike për rrethti. Vendvarrimi i Skënderbeut. Është vështirë të flasësh për një qytet nëse nuk e viziton atë. Ja ku jini në Lezhë, në një nga qytetet më të vjetra të Shqipërisë. Në qendër të qytetit ndodhet Memoriali i Skënderbeut, heroit kombëtar të shqiptarëve. Memoriali apo siç njihet ndryshe, Vendvarrimi i Skënderbeut, ngrihet mbi kishën e Shënkollit. Këtu prehet Gjergji, i fundit i 9 fëmijëve të princit shqiptar Gjon Kastrioti. Fakti që Skënderbeu varros pikërisht këtu, nënvizohet edhe nga historiani dhe humanisti Marlin Barleti, i cili në veprën e tij, Historia e Skënderbeut, ka vënë në dukje qartë se Gjergj Kastrioti Skënderbeu u varros në qytetin Lisos, në kishën më të madhe, atë të Shënkollit. Skënderbeu lindi në vitin 1405. Në moshën 9 vjeçare u dërzua peng në oborrin e sultanit, në Adrianopoj, ku u shkollua. Në sajt aftësive të tij të veçanta, ju dha titulli Iskënder nga Sultan Murati i dytë për nder të Aleksandrit. Pavarësisht titujve, Skënderbeu nuk e harroi vendin e tij. Ai kthehej si çlirimtar në vitin 1443. Për 25 vjet ai u bë mbrojtës i krishterimit në Europë, pothuajse pa ndihmën e asnjë ushtrie të huaj. Pikërisht në këtë vend, ai në 2 mars të vitit 1444 mblodhi një kuvend të prizve shqiptar, ku u bashkuan principatat deri atëherë të pavarura nga njëra tjetra, për të mbrojtur Trojet nga vërshimet shkatërruese osmane. Ky kuvend u bë në katedralin e Shënkollit, edhe jo rastësisht u mbajt në Lezhë, që aso kohë ishte në nënzotrimin e Venedikut, aleati Kastriotit. Kuvendi i Lezhës është nga ngjarjet më të mëdha unifikuese të kombit shqiptar në histori. Teksa hyn brenda në muret e kishës katedrale, shihnim mjaft objekte historike dhe simbolike. Janë 25 mburoja prej bronzi, që artistikisht japin pasazhe simbol për 25 betejat e Skënderbeut gjatë shekullit të 16, nga të cilat ai ka humbur vetëm 2, atë të Svetigradit, 58 km larg Krujës, dhe të Beratit, ku u tradhua nga shoku i tij më i mirë, Mojsi Golemi. Janë ekspozuar shpata, heshta, për krenare. Ato që shihni janë kopje, pasi originalet ndodhen në Muzeun e Vienës. Për krenarja i është dhuruar Gjergj Kastriotit nga Papa Piu i dytë, është prej çeliku dhe peshon 3 kg. Në sfondin kryesor shihet flamuri kuqezi i thurur me një mozaik gurësh të vegjël, me shqiponjën me dy koka dhe aty afër një buzë të reljevi Skënderbeut, vepër e skulptorit, artistit të popullit Odise Paskali. Me vdekjen e Skënderbeut në 1468-ën mori fund edhe Beslidhja, pasi princat nuk arritën të gjenin gjuhën e përbashkët. Më 1478-ën turqit e pushtuan Lezhën. Kur hynë në qytet, ata e hapën varrin e Gjergj Kastriotit. Sipas tregimit të Marim Barletit, turqit i morën kockat e Skënderbeut, i mbështollën me flori dhe argjend për t'i përdorur si hajmali mbrojtëse në betejë. Kishën ku prej trupi i tij e kthyen në xhami. Vizinal Production. Memoriali. Memoriali ka rëndësi të madhe për historinë e shqiptarëve, jo vetëm për kuvendin e Lezhës, por edhe si vendvarrimi i Gjergj Kastriot Skënderbeut. Ai është ndërtuar e inauguruar në 23 nëntor 1981. Si përfaqja e vetë memorialit, është rreth 225 metra katror me lartësi 11 metra. Kjo ndërtesë ka 28 kolona për nder të 28 nëntorit, ku për herë të parë Skënderbeu ngriti flamurin kuqezi në vitin 1443, flamur të cilin shqiptarët e kanë edhe sot simbolin e tyre kombëtar. Projektues ishin skulptori i popullit Odise Paskali dhe arkitekt Latif Lazimi. Memoriali në formën e tij drejt këndore ka një konfiguracion imponues në sytë e çdo vizitori. Vizitueshmëria nga ana e turistëve, vendas dhe të huaj nga viti në vit ka ardhur duke u rritur me një numër vizitorësh prej 9000 deri 10000 në vit. Kanë influencuar në rritjen e vizitueshmërisë edhe gërmimet arkeologjike. Kisha e Shënkollit. Zbulimet arkeologjike tregojnë se kisha e Shënkollit, ku u varros Gjergj Kastrioti, ngrihet mbi mbetjet e dy kishave të tjera, të ngritura mbi ndërtime më të hershme. Faza e parë përfaqëson një ndërtim që për nga materiali arkeologjik i përket shekullit të 3 para Krishtit. Mendohet për ekzistencën e një ndërtimi pagan. Faza e dytë i përket një kishe paleokristiane të shekullit të 5 dhe të 6. Faza e tretë i takon një kishe mesjetare të periudhës para turke, mbi të cilën është ndërtuar një kishë tjetër, po para pushtimit turk. Faza e katërt i përket periudhës kur kisha e Shënkollit u bë vendvarrimi i Skënderbeut. Në kishën e fazës së fundit janë i përdorur element mermeri që i takojnë kishës paleokristiane, korniza me gjethe akanthi mbi hyrjen e saj.
Muret origjinale të kishës së Shënkollit përfshinin sipërfaqe rreth 72 metra katrore dhe lartësia e mureve arrin 5.25 metra. Kisha ka një nef me dimensione të mëdha. Në pjesën e brendshme, në murin lindor pranë apsidës, ndodhet afresku origjinal i Shënkollit, nga i cili ka marrë emrin edhe vet kisha. Sipas një relacioni, në vitet 80 të shekullit të 16, kisha u kthye në xhami dhe u emërtua Selimie, për nder të Sultan Selimit. Në vitin 1908, besimtarët ndërtojnë edhe minaren. Tri ditë e net u festua prej muslimanve e katolikve me batare pushkësh. Xhamia funksionoi për afro 4 shekuj si vend kulti për besimtarët musliman, përmbeti i adhuruar edhe për katolikët. Vizual production. Zona arkeologjike. Kohët e fundit në afërsi të memorialit kishës së Shënkollit janë zbuluar pjesë të kompleksit kishtar të shekullit të 5 dhe të 6, mbi të cilin është ngritur kisha mesjetare. Në zonën përreth memorialit, gërmimet arkeologjike kanë nxjerrë në dukje të tjera pasuri që flen në nëntokën e Lezhës. Këtu është zbuluar një pagëzimore. Në strukturën e zbuluar dallojnë disa vaska uji që duhet të kenë komunikuar me njëra tjetrën për të furnizuar vaskën kryesore, e cila duhet të jetë e periudhës paleokristiane e shekullit të 5 dhe 6. Gërmimet arkeologjike të fundit në zonën pranë memorialit zbuluan pjesë të mëdha të një ndërtimi të mbushur me fragmente të qindra amforave, i cili daton nga shekulli i parë para erës sonë. Ky ndërtim mbështetet pjesërisht mbi mure të vjetër, të cilët, sipas teknikës së tyre, duhet të kenë qenë pjesë e murit të qytetit në fazën e hershme të tij. Në qytetin e poshtëm ka dalë në dritë një term romake shekullit të 2 pas Krishtit, e shndruar në kish në periudhën paleokristiane. Ky lloj shndrimi është një duguri tepër e përhapur në kohën kur krishterimi në Lezhë filloi të kishte një rëndësi të madhe. Përballë mund të shihet një mozaik i lashtë, i cili i përket shekullit të 2 ose të parë para Krishtit, realizuar me tesër prej guri dhe tulle. Gjithashtu, në anën veriore, pranë memorialit të Skënderbeut, janë duke vazhduar gërmimet arkeologjike për të nxjerrë në dritë fakte të reja lidhur me ekzistencën e qytetit të poshtëm antik të Lezhës. Vizual production.